Ishte mirë dita dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të Drejt për Drejt. Si çdo mesdi, do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur në televizionin News 24. Një përgjigje për gjithë ata të interesuar që na kanë shkruar për gjatë gjithë këtyre ditëve, pse nuk jemi në transmitimet tona të Drejt për Drejta, duke qenë se televizioni News 24 është edhe televizioni më i madh informativ në vend, prioritet ka lajmin. Kemi munguar për gjithë audiencën që na ndjek çdo mesdi në ekranin e televizionit News 24, por kemi pasur denoncime të shumta në redaksin e emisionit ton. Do ndalojmë ditën e sotme pikërisht në një histori që thërret për ndihmë. Është një gjyshe 52 vjeçare që kujdeset për dy mbesat e vogla, 4 dhe 5 vjeç. Ato janë braktisur nga nëna e tyre. Po ku është nëna e këtyre dy vajzave të vogla? A ka fëmijë të tjerë zonja? Përse është larguar dhe i ka braktisur? Çfarë kanë parë këto dy vajza të vogla, 4 dhe 5 vjeç, që po rriten me shumë për kujdese nga ana e gjyshes, kur kjo e fundit thërret për ndihmë. Ditën e sotme Drejt për së drejti në këtë studio kërkon vetëm një punë për të rritur dy mbesat e saj. Këto dhe shumë detaje të tjera trondice do t'i rrëfej 52 vjeçaria pas pak më njëherë mbas kronikës së përgatitur nga kolegja Anila Ahmataj. Në studion e emisionit me zemër të hapur, do të trajtohet një histori sa e dhimbshme, aq edhe reale. Një gjyshe e cila thret me zërin e shpirtit për dy mbesat e saj, 5 dhe 4 vjeqe, të cilat u braktisën 2 vite më parë nga nëna e tyre. Vera tregon se jeta për mbesat ka qenë e dhimbshme, pasi u braktisën dhe u dhunuan nga nëna e tyre në mënyrën më të keqe. Ajo iku dhe u largua me një mashkull tjetër që ai ishte dhe shoku i djalit, por që sot e kësaj dite nuk dihet se ku ndodhet dhe se ku jeton. E pati shumë të vështirë mbajtjen e dy mbesave, përpos kushteve ekonomike të mjerueshme, vajzat ishin shumë të vogla dhe qanin për nënën e tyre. Nusja i braktisi ato dhe djalin tim, një moment kur këta të tre ishin në gjumë, iku pa thënë asgjë. Vajza e vogël ishte vetëm 2 vjeçe. Këto dhe shumë të tjera ju ftoj t'i ndiqni në këtë rrëfim ekskluziv të saj. Shumë problematika mbartë historia e zonjës Vera, e cila në fakt për të dytën herë është në studion e emisionit me zemër të hapur. Vite më parë ajo ka qenë prezent në këtë studio për të treguar jetën e saj, por që gjërat do përsëriteshin edhe tek mbesat, zonjës Vera nuk e kishte marrë kurrë mendja. Do të flasim pikërisht për jetën e vështirë të dy voglusheve, 4 dhe 5 vjeç, për sforcët e një gjysheje 52 vjeçari që kërkon punë çdo ditë dhe jo shpesh e gjen këtë punë për të siguruar të ardhurat. Ndërkohë që babai i dy vajzave bën të pamundurën dhe ai për të punuar çdo ditë dhe ai nuk e ka punën e përditshme për të siguruar të ardhurat dhe për të rritur këto dy vajza. Çifti vazhdon edhe pse zonja është larguar përpara 2 vitesh, nëna e dy vajzave vazhdon të jetë ende e celebruar sepse vet babai i vajzave nuk ka mundësi financiare për të hapur një proces gjyqësor dhe për të bërë divorcin për të kërkuar kujdestarinë e fëmijëve. Do të flasim jo vetëm për tradhtim bashkëtorë, do të flasim për përgjithshmërinë e kësaj zonje, e cila nuk ka vetëm këto dy vajza, por ka edhe dy fëmijë nga një martesë apo nga një bashkëjetesë kohë më parë. Çfarë po ndodh pikërisht me familjen e zonjës Vera? Unë i uroj menjëherë mirëseardhjen Drejt për së drejti në këtë studio. Përshëndetje, mirëseardhje. Përshëndetje. Zonja Vera, vite më parë ke treguar historinë tënde në studion e emisionit me zemër të hapur dhe unë për këtë gjë të falenderoj. Por ti nuk e dije që shumë vite më pas do vije dhe do të rrëfeje historinë e djalit tënd. Nuk e paraprisja asnjëherë që të më vinte kjo gjë. Asnjëherë vdekjen e dija me këtë jo. Që të më vushin ato dy mbesat e vogla, që jam shumë e tronditur. Historia është tronditëse sepse vajzat jo vetëm janë të dhënuara, por kanë parë edhe veprimet e turpshme të nënës së tyre. Ti ke bërë denoncime në polici. Ka 2 vite që kjo zonjë është larguar dhe është jashtë kufimeve të Shqipërisë. Sipas një investigimi paraprak që ne kemi bërë si stafi i emisionit me zemër të hapur, mendohet që kjo zonjë është në Prishtinë. Ka një profesion të saj në atje, ka marrë edhe familjen dhe themi prindrit. Por ndërkohë që nëna e saj ka përsipër edhe dy fëmijë që kjo i ka bërë në një moshë fare të hershme. Ajo është 25 vjeçë sot, por nën për herë të parë ajo është bërë në moshën 15 vjeçare. Këto dhe shumë detaje të tjera ne do t'i flasim vetëm pas pak, më lër të prezantoj dhe dy zonjat e nderuara, zonjën Exhi Beqiri, avokate, përshëndetje, mirëseardhje. Përshëndetje. Histori që trondit me detaje rëndësishme, histori që uluret për ndihmë. Nuk kanë funksionuar institucionet, është
është kjo histori që bulos gjithçka, që hallkat e zinxhirit institucional zonja Nexhi nuk funksionojnë, që nga policia ku është bërë denoncimi, por edhe tek shërbimi social, të cilët nuk kanë një mundësi apo një dorë të ngrohtë kjo familje për të rritur siç duhet dy vajzat 4 dhe 5 vjeç. Në fakt zonja Vera kishte vendosur të ulej pikërisht në këtë karrikën që ka mua në krahun tim të majt, por ishim ne këmbgulës për të mos identifikuar dhe për të ruajtur anonimatin atyre dy voglusheve, por gjithsesi ne do t'i bëjmë nënës së voglusheve thirrje zonjës Blerina, nëse po ndjek drejt për së drejti dhe jam e sigurt, nëse informacionet që ne kemi që ajo ndodhet në Prishtinë, Prishtina na ndjek, Kosova na ndjek, raste përtej kufirit shqiptar, raste nga Kosova, por dhe diaspora ne kemi pasur vazhdimisht në studion e emisionit Me Zemër të Hapur dhe unë shpresoj që deri në minutat e fundit të këtij emisioni Blerina vet të na kontaktojë dhe të ballafaqohet me vjerrën e saj. Vazhdon zonja Vera të jetë vjerra e Blerinës sepse nuk është bërë divorci zyrtar. Do të flas vetëm pas pak. Ose në qoftë se ke diçka vetëm të shkurtër për të prezantuar edhe Angela Pizën, psikologën tonë. Përshëndetje Angji. Përshëndetje Mirsu Gjeta. Zonja Nexhi, më thuaj përpara se të nisim. Jo, thjesht një gjë. Në këtë jetë ka njerëz që janë shumë të përgjeshëm, janë të shkolluar, të qytetruar. Ata nuk krijojnë ngarkesa për jetën e tyre, por në të njëjtën kohë nuk i krijojnë ngarkesa dhe shtetit dhe shoqërisë, sepse marrin përsipër detyrimet që kanë në lidhje me rritjen dhe edukimin e fëmijëve. Mirë po, kemi një masë të madhe njerëzish, të cilët nuk kanë kulturën e duhur, nuk kanë mendjen e duhur, nuk kanë personalitetin e duhur, por rjedhoi nuk kanë as përgjegjësinë që i duhet për të krijuar familje, për të lindur, për të sjellë në jetë fëmijë dhe për të rritur ata në këto kushte. Dhe po të llogarisim për sa vite ka ky emisioni Me Zemër të Hapur, vin pafund njerëz që kanë probleme të tilla. Atëherë kush do mendoj për këtë kategori njerëzish, të cilët krijojnë familje pa qenë të vetë që çfarë kërkon angazhimi në një lidhje çift njëkohësisht edhe çfarë kërkon rritja e këtyre fëmijëve. Pra kush do merret? Ne jemi munduar t'i themi disa gjëra, sot ndoshta do themi akoma të tjera, të cilat kërkojnë jo thjesht përgjegjësinë e individit, po kur individi nuk është i zoti, nuk është i përgjegjshëm, nuk ka aftësi, apo dhe për arsye të tjera, rrethana të tjera, atëherë çfarë do të bëjë shteti, institucionet që ka krijuar ky shtet për t'i ardhur në ndihmë njerëzve të tillë që s'kan kapacitet apo s'kan integritet apo s'kan formim të tillë që të marrin përgjegjësitë që duhet për fëmijët. A duhet ndëshkuar ligji pikërisht për këta persona të cilët janë të papërgjegjshëm në krijimin e institucionit që quhet familje, si bërthama më e vogël që përbën shoqërinë, për të marrë dënimin e merituar, sepse rasti konkret flet për papërgjegjshmëri, të ndëshkohen dhe të fillojnë ndëshkimet e para të këtyre prindërve që braktisin fëmijët me koshiencën e tyre të plot. Do të flasim vetëm pas pak, zonja Nexhi, sepse ndoshta do dalim në një konkluzion të tillë. Flas që hallkat institucionale, unë kam folur gjatë me zonjën Vera, kolegja ime Anila Mataj ka folur gjatë, dhe kur them që shteti ka rënë në këtë rast dhe institucionet nuk kanë funksionuar, do të flasim nga momenti i denoncimit në polici, që nuk është marrë seriozisht kallëzimi i zonjës Vera, dhe deri në këtë moment që zonja kërkon ndihmë ditën e sotme dhe thot dua një punë, dua disa të ardhura që unë të kem mundësi në moshën 52 vjeçare të rris ato dy mbesa, edhe pse nuk është ajo përgjegjësia kryesore për rritjen e tyre. Atëherë zonja Nexhi, çfarë duhet bëjmë me Blerinën dhe me shumë Blerina të tjera që do ta vazhdojmë më pas emisione të ngjashme dhe do sjell personazhe të cilët kanë bërë emër në këtë emision, personazhe të tjera të cilat kanë braktisur fëmijët dhe ju e dini mirë se për kë nga rastet flas. Dhe përsëri është Kosova që i mirëpret këto vajza të cilat janë bërë nëna dhe kanë braktisur fëmijët në Shqipëri me profesionin e tyre si balerina apo diçka tjetër fshihet mbas profesionit të tyre. Diçka ligjet në Shqipëri janë shumë të mira. Kështu që të braktisësh fëmijët është një përgjegjësi, domethënë, është kundërvajtje penale, dënohet me gjobë dhe deri në 2 vjet burg. Çfarë më ka ndodhur mua, jo vetëm me rastin e Blerinës, por edhe me raste të tjera të ngjashme. Më shton nga një personazh pa kohë më parë në këtë emision që unë vërtet hika me dikë, vërtet u largova, po unë ata fëmi i lash babajt të tyre. Kështu mund thot edhe Blerina sot.
Në qovë se ata kanë bërë një marveshje, marveshja duhet jetë po përsëri edhe e shkruar, dhe më thënë të ikë një noter, por dhe në qovë se ajo përgjigjet me lekët ose me detyrime, vjen i kontakton e tira, kjo mund tjetë një marveshje e përbashkët, e tyre, që punon diku dhe ajo vjen dhe i shikon fëmijët. Nuk e di nëse është rastik shumë, do të najtoj zonë. Në një rast se ajo i shmanget këti loj kësaj përgjigjësi, atëre jo vetëm mbi bazën e denoncimit, po dhe punojse sociale e lagjes, apo i plot fuqishmi, apo prokurori që merr dieni për një rast të tillë etj. Pra ka disa palë të cilat një nga familjarët, siç është zonja Vera, por janë disa ligje parashikon cili mund të kërkojë që të merret në përgjegjësi, pra të denoncojë braktisjen e fëmijës dhe të merret në përgjegjësi për atë që ajo ka bërë. Por pra në këtë rast halka zonja Vera i di. Por çështja qëndron këtu se ato janë në kufit e mbijetesës. Madje zonja thotë që unë për të siguruar të ardhurat shkoj edhe në koshin e mbeturinave dhe në kanate për të mbijetuar. Pra, nuk ka të ardhurat për të bërë divorcin dhe jo më për të bërë të gjithë këtë zinxhir që duhet ta ketë përgjegjësi dhe punojësi social për cilën ju folët. Punojësi social, ai që ka dieni plot fuqishmi i zonës që ka dieni për popullsinë, vetë familjari denoncon dhe pastaj ndjek shteti. Nuk ka nevojë që të shkojë zonja Vera ta ndjek problemin. Ja pse themi ne nuk ka funksionuar shteti në këtë rast zonja Nixhi, ta dëgjojmë rrëfimin e zonjës, ta ballafaqojmë me këto institucione se zonja thotë un kam bërë një kallëzim në polici, kam shkuar disa herë dhe nuk është marr parasysh. Atëherë, çfarë ka ndodhur me këtë familje? Si është njohur djali juaj zonja Vera me Blerinën? Është njohur rastisht në që banonin në Tufin, mas martesës që u bë këta dy fëmijë të tjerë, domethënë që kalonte nëna vet, u njoh në Tufin edhe pra Blerina kur është njohur me djalin tënd ka pasur dy fëmijë, të cilët aktualisht janë 10 edhe 7 vjeç. Ajo ishte e martuar në atë kohë? Ka qenë e martuar me dikë tjetër. Me dikë tjetër. Por njohu djalin tuaj. Është e kishte lënë ato momente. Pra ishte ndar nga babai dy fëmijëve. Po, ishte ndar. Ishte e ndar. Po, edhe u njoh me djalin tim. Po. Ne nuk dishim si ç'ndjeni për këtë gjë. E mori dhe u largu. Unë them të drejtën, unë nuk e dosha këtë martesë me djalin tim. E kam përzën djalin nga shtëpia. I thash që kjo nuk funksionon kjo martesë sepse ajo ka dy fëmijë. Pse? Ka dy fëmijë. Vetëm se kishte dy fëmijë? Po, nuk më pëlqente kjo sepse jam nën vetë. Edhe mendoja shumë gjëra. Kur e kam përzën të drejtën djalin tim, djali im është detyruar ka jetuar me qira. Edhe formoj familje me këtë femër. Punonte, sepse është punëtor, shikon hallet e veta. Edhe ai nuk u mundo për të keq. Fëmijët e Blerinës djali yt? Jo, ai fëmijët jetonin me Blerinën. Edhe me djalin tënd. Jetonte nëna vet. Blerimi jetonte. Po pse kishte lënë tek nëna e saj? Sepse nuk u bëri përshtypje ty dhe djalit tënd? Po pikërisht pra, mu kjo më bëri përshtypje dhe që i thash që nuk doja që ai të martonte me atë, sepse ishin dy fëmijë në mes. Sido që të ishin ato fëmijë, fëmia është fëmia, apo jo, sepse jam nën vet. Po. Kur i la jo, djalin, për shembull, se si ishin fëmijët e djalit tim. Ke parasysh? Por mua familje. Jetoshin me qira, djalin punonte, e mbante Blerinën. Dhe u bë goca, që është 5 vjet. Kishin konflikte midis tyre përpara se të linte vajza e madhe që është 5 vjet. Absolutisht jo, s'kishin konflikte. Jetoshin mirë, punonte djali. Jetoshin shumë mirë, mos kisha se çat plisja më. Kur shumë një jetë vajza u bë, domethënë, një vjeçë, mu më erdhi keq. Sepse doja të imasha bashkërisht fëmit, të jetoshin bashk, më gjante sikur më rrishin veçantë fëmit, se jam një nën që dua ti maj bashk fëmit, ti kem nën kontrol. Edhe e mora djalin, linë e shpinë me qera birë, thash, të punojmë gjithë së bashku, të thash, të jetojmë ta mamë, si gjithë të tjerat, që më zbuen. Pra, kur lindin besa e madhe ti arrite, do më thënë, ta mbaje të bashkuar familjen. E kishe refuzuar Blerinën deri në ato momente. E kishe bashkova, vetëm nga vajza, pastaj. Edhe u bashkova, jetoshi mirë, momente, shumë e vajzën tjetër, ku ka lindë vajza tjetër,
Prap, mirë ishim deri më parë kohë. Kur kjo fillovi që të fliste me njerëzit e vet, sepse njerëzit e vet nuk e doshin djalin tim. Nuk e ndoshin për këtë arsye. Sepse nëna vet luftonte gjithmonë në mes lagjes, edhe 5 fëmijë të ketë blerimi, unë do ta shkatroj, do vi një ditë që do ta shkatroj. Edhe kështu doli vafja saj të ka dalë. Sepse ato e ofendoshin, nuk e doshin djalin tim fare. Po për çfarë arsye? Ju i treguat arsyet pse nuk e donit blerinën. Po. Ktu është edhe kjo arsye që u shkatun. Që pse pra, mori se ju e refuzuat edhe nëna e blerinës nuk ju donte, për shkak të refuzimit. Unë nuk kam pirë një kafe nga ajo krushi, do me thënë, kaq vite, nuk... Pra, nuk kjo nuk, pasaj që një martesë normale, ju dhe krushit nuk shkonit me njëri nuk tjetre. Nuk shkoshin për arsye se s'ma donte djalin. Ta shiti kur se do dhëndrin, sepse a i me kuror, me të gjitha, bashketon të tamam, punon të... E trajton të mirë blerinën? Shumë mirë. Unë punosha vetë, bjera, e lisha nuse në shpi me fëmit, dua vetëm një pastër tit, mi mbash fëmit mirë dhe një buk, një gjellë. Mos të ndoshta blerina është ndjerë pak jo komode në familjen tuaj për shkak se ju e keni refuzuar fillimisht, po për shkak se të gjithë punonin dhe blerina duhet të rrinte në shtëpi. Jo, pse kishte fëmijë të vegjël. Mos donte të punonte dhe blerina, e keni pyetur ndonjëherë? Sepse ishte arsyeja, s'kishte ku të lindte fëmijët. Jo se për atë. Thash kur të rriten fëmijë do t'i fusim në kopësh në çerdhe, edhe do fillojmë punë bashkë, do punojmë. Kjo ishte e gjithë. Boshim domethënë çdo gjë. Fjalë pasi gjë sta doli reale. Ti vet, zonja Vera, sa ke jetuar me blerinën dhe me djalin dhe me mbesat e tua? Kam jetuar 5 vjet. 5 vite. Si ka qenë bashkëtesa në këto 5 vite me blerinën? Bashkëtesa ka qenë shumë e mirë. Ndaj asaj nuk kam një fjalë të keqes. Sa bukur flas. Pse kam vajzë vet, kam fëmijë vet. Kishit mos marrveshje? Asnjëherë. Asnjëherë? Asnjëherë. Unë dhe mund të shifja diçka të keqe, do me thonë, nuk flisja. Nuk flisja sepse aty rregulloshin aty pun momentesh. Ishte konflikte çifti midis njëri tjetrit? Jo, absolutisht. Me shaka, me çdo gjë kalonte, çdo gjë. Sepse i rrisha në kokët djalit, birë këtu. I që ai nuk kurrinte, do me thonë, që të konfliktonte me nusën, sepse vinte nga turri tret, klinte gjumë, sa unë grinte, dilte, pinte një kafe. Zonja Vera e treguar kështu do thotë që kjo familje nuk pas ka pasur probleme madhore, ka probleme të përditshme si çdo familje. Si çdo familje. Por, një gjë nuk kuptoj, si ka mundësi që një vajzë në moshën 25 vjeçare të ketë këtë lloj lumturie, harmonie në familje, të largohet kam pas një motiv shumir. Duke praktisur dy vajzat e saj? Kam shkuar shumë mirë. Po çfarë ndodhi me blerinën? Të grindem si vjerri vet, si kunetrit, si dhe vajza që kam 15 vjeçare në shpi. Si djali që kam 10 vjeç, se kam dhe fëmijë të tjerë, kemi kalu shumë mirë. Arsyeja ishte sa u bashku me nënën e vetë, se kishe dasmën e motrës vetë, dhe këtu lindi një problem, sepse djali i tha, kur mua to nuk më afrojnë, nuk më thrasin, po ti për çfarë do shkosh? Këtu ka ardhur gjithë problemi, edhe të nesmen ajo, sa i tha djali im këtë lapë, ajo kishte bërë robet gati, djali ishte në gjumë sa erdi nga turni tret, as konflikte, as sher, as një gjë. Ajo e kalon në gjumë djalin tim, edhe ka ikur, nuk e ka parë as njëri. Unë kam që në punë, punosha dy turna, si e si që të masha familjen. Unë edhe sot e kërkoj që të punoj me mishe me shpirt për ato dy fmi. Sepse unë nuk dua fmit e mi, se sa dua ato dy fmi të ashti. Edhe këtu ka ardhur gjithë konkluzion. Atëherë, blerina martonte motrën e saj. Po, motrën e saj. Dhe ishte thirrur vetëm blerina për të qenë e pranishme në martesën e të motrës. Ato s'na kanë ardhur, na thonë fare, vetëm ka fol fsheur azi me vajzën e vet. Blerina, kishte komunikime gjatë këtyre 5 viteve bashkëtesë me djalin tuaj, me familjen e saj, me prindrit? Shkonte, do me thonë që fliste, kështu ku shite me gjyshen e vet, fliste, nuk e ndaloshim në vetë. Nga ne s'kishte asnjë ndalim. Pra, djali juaj kishte pak kënaqësi që blerina të shkonte vetëm. Sepse ato nuk e doshin djalin tim. Nuk e doshin, nuk e pranoshin. Pati debat midis çiftit, blerinës edhe djalit tuaj? Në momentin që është largu blerina nuk ka pas asnjë debat, asnjë gjë. Ajo u largua për martesën e motrës apo u largua për të mos u kthyer më? U largua dhe për martesën dhe kjo ishte e gjitha që ajo s'u afrua më në shtëpi. Kaq ka qenë.
Kaq ka qen puna. Domethënë, Blerina tha unë do shkoj në martesën e motrës vetëm, siç edhe jam ftuar vetëm. Pa vajzat? Dhe pa bashkëshortin? Vajzat kanë qenë me mua pa bashkëshortin. Një ftesë pak e çuditshme. Çuditshme sepse. Të paktën të kishte marrë vajzat e saj. Tjetë ai është burr. Burri është burr, ke kaq vite, ke dy fëmijë me atë. Mua nuk më interesonte dasma para ato dy yllat, para ato dy fëmijëve. Sepse dasma mund të kaloj, po jeta e ke me fëmijën, me burrin. Kur s'të duan ty ato, s'ti duan fëmijët, për çfarë mund ti çosh ti ato fëmijë? Ato fëmijët e Blerimit nuk i doshin. Babaja saj ti gjunte fëmijëve të Blerimit, kur e merrte Blerimin, Blerina që i çonte atje. Sa hajnë, sa bëjnë, ja kujtoshin edhe bukën. Çdo njeri që është edhe buka nuk mund të kujtohet ato fëmijë, sa to janë engjë, janë trupi. E mban mend momentin e largimit të Blerinës? Si ka hikur Blerina? Un kam qenë në punë, kur kam fol i mësoj bashkëshortin telefon që ka ik Blerina, kur kam ardhur në shtëpi. Sa ka qenë ora? Mbasdite ka qenë. Mbasdite ora. Vajzat ku ishin? Ka qenë tu i bë banjo vajza. Dush në shtëpi. Po, sepse ato me atë rishin. Edhe nëna vetë që ka qenë, vajza ime i ka rrit. Ato nuk flishin me Blerinën, me Blerinën, flishin me vajzën time. Ato dhe sot mua më thrasinoj mami, mami. Kur më zëjnë kanë diçka, mami qo, ose mami dukte, mami dukte. Ju, filluat të shqetësoheshin kur Blerina vajti për dasmën dhe nuk u kthye? Unë jam shqetësuar jashtëmase. Jashtëmase. Ju të paktën ju ka komunikuar që do largohej për dasmën? Apo nuk ka komunikuar fare? Jo, absolutisht fare, fare. Vajzat ku i la, ishin në shtëpi? Po, në shtëpi kanë qenë. Djali juaj ka qenë në gjumë? Djali ka qenë në gjumë, kur është ngrit djali, çfarë është bërë, sa çfarë nozi sa. Shkuat e kërkuat në familjen e prindërve ku po zhvilloi dasma? Nuk ka qenë te prindrit, ka qenë te gjysha vet. Kemi shku te gjysha vet. Po. Ka shku djali tjetër i madhi. Ka iku nuk na tregon gjë që është aty, që ishte strehuar aty. Nuk është këtu, tha s'ka këtu. Kur ai pun momentesh, vajti djali, tha, hajde në shtëpi, tha. Ato e ofenduan me të shara, siç më, siç shkajnë. Zonja Vera, ju deklaroni në këtë studio që kanë qenë 5 vite një familje normale. Po, normale. Dhe keni jetuar gjitha të gjithë bashkë. Bashkë. Problemi kryesor ka qenë martesa e motrës së Blerinës. Motrës Blerinës. Deri këtu ne nuk shohim një motivacion të fortë që Blerina të hikte, të braktiste dy vajzat, të braktiste dhe bashortin. Kur e kemi marrë vesh. Dhe mos faktente më kokën pas. Kur e kemi marrë vesh të dasma, që kanë qenë të dasma, ka qenë ish i dashur i Blerinës, që e ka thirrë nëna vet, baba vet. Si mund ta pranon të baba vet, nëna vet të dashurin i Blerinës, ku Blerina s'kishte 2-3 ditë asnjë jam që ishte nga i shoqi edhe kishte dy fëmijë pas. Si mund të bëhet baba me nënën, kodosh i vajzës vetë? Si mund të shfrytëzoj baba me nënën këtë vajzë që s'kanë më shirë për këto dy fëmijë? Ku nuk i donë të pse i ka bërë këto dy fëmijë? Pse i ka hynë gjunafe të këtyre fëmijëve? Kjo është e gjitha, duhet kishte pak më shirë, se dhe djali im nuk më dihet mirë në këto momente, se dhe ai ka kalu, diçka të rëndë. Sonja Vera, këtu nuk bëhet fjalë për më shirë. Kur bëhesh prind, bëhet fjala për përgjegjësi. Po përgjegjësia pra ku e ka jo përgjegjësinë, që shteti nuk ka marrë masa për këtë femër, sepse i ka hutë e shkallët aty në momentin sa unë nuk dosha ti mersha se kishte dasmën e motrës. Nuk doje ti apo nuk i mori ajo? Nuk donte ajo ti merrte, thash unë për çfarë mi lën, sepse dhe mua më vinte ashtu. Ti të bësh qefin, të mi lësh më fëmijët, dhe kjo është një ashtu apo jo? Sa unë i kam fëmijët e djalit. Unë lë jetën për ato fëmijë, po mua kështu më takonte që të flisja. Ke parasysh? I hudhit e shkallët në momente fëmin, kurse vajza e majmon si të shi që është bërë gjithë gjak. Edhe është turur motra vetë bashkë me një kunatën e vetë asajt, në autur dhe mu dhe djalit si me të shara për të më rapur, unë i mlodha fëmit e mi, se zdoja shërë, kam lajmur policin, ka ardhë fugoni policis, kam hyrë bashkë me të dy fëmit edhe djalin, kam shku, kam bërë denancim, urdhëro thash më shikojni, ngjarjen, se si është, thash. Gjithsesi, ne të ndalojmë zonja Vera këtu, sepse mbas largimit, që më sa duket, pas ka qenë largimi tensionuar, po, i Blerinës, duke i braktisur fëmijën dhe duke i hedhur në shkallët e pallatit për t'i mbajtur ti dhe ajo për të shkuar
që i ka hedhur këto dy fëmijë sepse ka qenë tjetri në mes të aty. Okej, ne do flasim jo vetëm për këtë marrëdhënie të tretë që ju ka prekur më shumë të drejtë juve, që ishte thirrur ish i dashur i Blerinës në dasëm nga ana e prindërve të saj, por ju keni deklaruar në redaksin ton që Blerinës i keni zbuluar veprimet të turpshme të cilat vajzat ja u kanë treguar mbas ikjes së nënës. Këto dhe shumë detaje të tjera, në qoftë se janë të vërteta, sepse jo më kot uni bëra një thirrje Blerinës, sepse nuk kemi mundur deri në këto momente të lidhemi dhe të kemi një kontakt të Blerinës. Prandaj uni bëj thirrje asaj të më telefonoj, qoftë edhe gjatë këtij transmetimi të drejtë për drejtë, kur regjia vazhdimisht do të ndihmojë me numrin që del poshtë ekranit. Ky është numri që bën të mundur çdo telefonat live. Por edhe mbas këtij transmetimi ne jemi të lutur të komunikojmë me Blerinën, të bëjmë një ballavaqim dhe të nxjerrim përgjegjësin kryesor për ato dy vajza 5 edhe 4 vjeç. E rëndësishme është çfarë do bëhet me vajzat sot. Kjo na intereson vetëm pas pak, zonja Vera, mbas hapësirës së shkurtër publicitare.